Për herë të parë pas 32 vitesh, Bashkinë e Shkodrës e drejton një përfaqësues i Samajtës. Në 19 qershori shënon nisjen e mandatit 4 vjeçar në drejtimin e Bashkisë Shkodrën nga Benet Beci. Në mbledhjen e konstituimit të këshillit të bashkisë morën pjesë dy ministre, Delisa Spiropali dhe Dona Bilali, si dhe deputeti Agron Çela, së bashku me prefekten Majlinda Angoni. Kryetari i këshillit bashkiak Olton Luli u zgjodh kryetari i këshillit me 30 vota, ndërkohë që zëvendëskryetar janë zgjedhur dy zonja, përkatësisht Valeta Bajraktari e Bashkëfitojmë dhe Violeta Përndareca e PSD-s. Pas këtij procesi ka bërë betimin kryetari i ri i Bashkisë së Shkodrës, Benet Beci. Në fjalën e tij, Beci u shpreh se ky mandat do të jetë mandati i punës dhe projekteve të mëdha për Shkodrën. Ne duhet të nisim punën fokusuar në përmirësimin e cilësisë jetës së çdo shkodrani, në zhvillimin e ekonomisë, në mbrojtjen e mjedisit, në promovimin e hapësirave, ideve dhe nismave. Vullneti ynë bashkëpunimi me njëri tjetrin, bashkëpunimi me qeverinë, bashkëpunimi me donatorët, veçanërisht besimi që na kanë dhënë qytetarët tanë, janë një garanci e fortë për suksesin tonë. Benet Beci doli fitues në zgjedhjet e 14 majit, duke thyer për herë të parë një bastion të demokratëve si Shkodra, duke mundur rivalin demokrat Bardh Spahia me 11700 vota diferencë.